Ty. Po presidenti i klubit është Nexhi. Po a është edhe këtë nature që kona, i ko 50% aksione që fole që i ko 50% aksione. Po, unë të thash ti për mu taku, a thash. Po dhe veç më taku, më taku të me qitë bordha në zezën. Po, unë po taku, unë pa taku s'më i me qitë, Blerim. Po, unë apet më të kur ti interesun ti më taku Cila, cila është gatishmëria Jo, jo, familjes jo, jo, Berisha? jo, mos thuj kur je me taku, por nëse duhet edhe pe qësoj studio, sonte vim Mitrovicë takuhem. A ne, ti e di për mirë se edhe kur më ki lyp pare për një njerë, që s'ki pos pare mi pagu, unë e kom pagu një njerë të umja pare kur u kon trener Isuf Sediu. Kush? Isuf Sediu kur u kon trener i juniora. Unë të kom lyp pare ty, ja? Personalisht i mu mi ki lyp pare, unë e kom jap Sufës me pague, jo reperte Mitrovicë për lojë që ka luj junior të Trepçës. Dhe sot atë ditë, s'me keni jap atë pare, Sa pare ko kanë aty Blerim, bre? Po, zoti Berisha, Jo, jo, le, le, le. Jo, këto janë akuza shumë Blerim, të pahishme me thonë televizion. Nëse të ka një pare, Sa pare janë tonë aty Blerim? Veç sa pare janë Po, se vërtet, unë e kom pagu junior. Sa pare janë Ja, kom tonë pagu aty? repert për junior. Sa E di ti ma mirë se ti, e di ti ma mirë. Jo, jo, ti e ke pasi pasi ke pagu. Blerim, Blerim, a po më dëgjon? Blerim, Ti e di sa ko pse ke pagu, vëlla. fol. Blerim, Blerim, a po më dëgjon? S'ka zë sa pare ka pagu ti, kupton? Blerim, Blerim, a po më dëgjon? Për mirëvajtje të klubit, po flasim këtu një mesazh që shkon, kuptohet edhe për shikues. Është më se nevojshme që edhe ju, sponsor, donator, kontribues të mëhershëm, që tuleni me këtë familje e cila ka sipas teje një përqindje të aksioneve dhe tuleni zbashku të zgjedhni problemin. Nuk mundeni përmes telefonit, po ta leni takimin dhe zgjedhni këto problemet si ma tutje. Dhe nuk zgjedhet problemi.